interesova të afsitemia dhe jadola. Për krash talentet në afsit kufizuara, është një kredo jo vetëm artistike, por dhe humane spari. Kur në shkollë është e hapur për ne, janë shembur disa mure izolimi. Përjashtimi është zakoni keq. Barazia gjinore është një nga promotorët të zhvillimit shoqërisë shqiptare. Jam me vajzën time në rrugëtimin e saj, për një jetë të pavarur dhe me dinjitet. Ne jemi të ndryshëm dhe mos harroni se kemi të njëjtat vlera. Kur edhe burrat ne mbështesin, ecja përpara bëhet më lehtë. Në vendin tonë, dashuria për nën, dashuria për grua, është qeliza me cilën ndërtohet familja jonë. Ndaj çdo shenjë dashurie, shkon për nën, për gruan, vajzën shqiptare. Çdo mesazh urrëti, shkon për dhunën, kundra gruas, kundra nënës, kundër vajzës. Ishte ky spot i bukur sensibilizues që na sjell në studio me dy të ftuarat që un kam kënaqësinë që të kem sot këtu. Është zonja Liliana Dango, drejtore ekzekutive e Qendrës Kombëtare për Shërbimet Komunitare. Mirëmëngjes, mirë se vini. Është kënaqësi që jeni sot këtu për të folur për këtë nismë kaq të rëndësishme që ju keni ndërmarr, të cilën do ta cekim pas pak. Dhe gjithashtu Blerina Shalari, kompozitore. Mirëmëngjes Blerina, është kënaqësi që të kam sot këtu. Mirëmëngjes. Dhe personazh në spotin që sapo pam. Sigurisht, personazhi i cili hap dhe çel çelat të spotit. Blerin, si u bëre pjesë e spotit? Ti dalim jashtë skenarit fare tani, ëh? Fare rastisht, një ditë më telefonon zonja Liliana dhe më shpjegon arsyet e spotit. Unë në fakt jam shumë e ndjeshme në karshi sensibilizimit për personat me aftësitë kufizuar dhe duke qenë se spoti trajtonte këtë temë, unë ndodha shumë e gatshme dhe një ditë u regjistrua spotin në Teatrin e Operas dhe Baletit dhe ja ku është ky spot i cili flet shumë në fakt, është thjesht një zgjim që i bëhet ndërgjegjes së gjithë secilit që haset me të. Zonja Dango, të përmbledhim këtë nismë që ju keni ndërmarr. Konsiston, në? Po, së pari dua që t'ju falenderoj për ftesën që na bët, sidomos në këtë ditë të shënuar, dita e 8 marsit, që së bashku me shumë ditë të tjera, si që janë ditët e dhunës kundër gruas, dita e nënës. Në fakt, më ndje, ju nuk është se jeni kujtuar, duke që së është 8 marsi dhe ne duket si kur të gjithë kujtohemi dhe zgjohemi në këtë ditë. Në fakt, nisma ka kohë që ka nisur, por ne vendosim që ta promovoni më sot në ditën e 8 marsi. Po, nisma ka nisur që në nëntor, në 24 nëntor dhe vazhdon për gjatë gjithë vitit, dhe sidomos në datën 25, që quhet dita portokalli, shenja gjyra portokalli është simboli i dhunës kundër gruas, çfaqet spoti dhe ne ndërkohë bëjmë aktivitete të ndryshme për të ndërgjegjësuar njerëzit për të ulur dhunën karshi gruas. Kush është rësia që sollëm ne këtë vit si organizant? Ne futëm në fokus gruan me aftësi të kufizuar. Mendoni që ishte pak sa e lëmë pas dore që bëtë në zirë tjë? Po, jo lëmë pas dore, po është herë parë, do më të nëshë një rësi për shoqërinë shqiptare dhe është një vlerë të jetështuar. Neve pretendojmë të aderojmë në bashkimin e Europian dhe një nga kushtet është që duhen ripar të drejtat e njeriu dhe sidomos të drejtat e gruas me aftësi të kufizuar. Transmetimi spotit, dhe me thëmë përfitojnë nga rasti që të falderoj dhe radio-televizionin shqiptar që na i transmiton gjdo dit të datës 25 spotin, arrin dhe në zonat më të thella. Dhe si që pak në spot promovohen vlerat e disa grave me aftësi, femrave më sakt, me aftësi të kufizuar, dhe ky spot dikon shumë në ndërgjegjësimin e popullatës për mos diskriminimin e kësaj kategorie. Grat me aftësi të kufizuar ndihen dyfisht të diskriminuara nga paaftësia fizike, të diskriminuara nga të qenurit femra. Kështu që të gjithë të përpiqemi të gjendemi sa më afër dhe të ndihmojmë këtë lloj kategorie. Është një thirrje për politikbërësit, për biznesmenët, për gjithë popullatën që të gjendemi sa më afër kësaj kategorie. Blerina, ti je një vajzë artiste, nuk e di nësa mund ta kesh ndier pjesën e diskriminimit të shoqërisë.
Apo në base mi kesha të tuat që ti mund të kesh kontaktuar, biseduar, a e kanë dirin që të tjilë? A e ndjej? Sigurisht do t'ishte hipokrizit të thuash që nuk ndije diskriminimi. Diskriminim ka edhe për njerëzit normal, unë e kam thënë edhe në intervistat të tjera. Por tek ne bëhet edhe më ndjeshëm diskriminimi, por vetë profesionit që kam patur më bënë që unë të mos e ndjej dhe shumë, me thënë të drejtën. Përshkak se unë merem me muzikë dhe muzika është një profesion që i përfshin të gjitha shtresat, është një profesion i përbotshëm, një pasion i përbotshëm, mund të them, rallë mund gjesh dikë që se pëlqen muzikën, dhe për këtë nuk e ndjej shumë diskriminimin, me thënë drejtën. Por, jo se s'ka pasur raste. Po, përse i përket në base mi keshave të tua që ti mund të kesh folur, keni diskutuar, ndjej një gjithë tjilë dhe cila mund tjetë një alternativa, po një rrugë që mund të ndiqet, duke i thënë kësaj shëqërije që stop, që në fundit të gjithë jemi një stoj. A, kuptoj, alternativa me mirë është që ne vetë të japim alternativë. Do me thënë, ne të ofrojmë diçka për shëqërinë, të ofrojmë jasaj me atë qka mund të japim. Dikush mund tjetë një shqitës shumë i mirë, dikush mund tjetë një artist shumë i mirë, dikush mund tjetë një përkthyes shumë i mirë, edhe ka plot profesione ku ne mund t'japim kontributin tonë, unë në këtë prizëm e shohë. Pra jemi ne që duhet t'amësojmë shoqërinë se si të sillet me ne. Zonja Dango, ju sa e keni gjetur mbështetjen edhe të instancave dhe institucioneve të tjera lidhur me këtë nisën? Organizata jonë nuk punon e vetme, po nuk punon e vetme, neve jemi network me shumë organizatat të tjera që ka në fokus gruan. Ju tha që kjo është njërisi gruaja me paftësi. Në të njëjtën kohë kërkojmë bështetje dhe gjejmë bështetje në institucionet politikë bërse. Spoti është bërë në bashkëpunim, ju e patë edhe mesajin që da Ministri i Mirëqenje Sociale dhe Rinis, në bashkëpunim me ta, është bërë në bashkëpunim dhe me shumë institucionet të tjera donatore, dhe përpiqemi që të arrim dhe të bëjmë diçka të mirë në lidhje me diskriminimi që asë kjo kategori. Ne kemi shumë lidhje me, do më thënë, a bëri puna me gra në nevoj, po sidomos me gra dhe vajzë me aftësi të kufizuar, për para se të shkruanim arritje në kësa ideje, bërje në spotit, patëm shumë takime me gra, me femra, me aftësi të kufizuar. E në fakt, të ishte pyetja që doja të drejtoja, që cili ka që programi që ju keni ndjekur, në base takime me femra të ndryshme, me gra të ndryshme, komunitetet të ndryshme, në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, si keni gjithë përfshirë? Po, i kemi, jo vetëm në bazë të aftësive që ato kanë, në spot ju e pat neve stresojmë që këto gra dhe vajze i promovojmë aftësit e tyre, dhe jo vetëm këto, po ka shumë gra dhe vajzat e tjera me aftësit të kufizuar, që kanë vlera që janë të arsimuara, dhe shumë biznesi që imbështetin, po ama në 157.000 persona me aftësit të kufizuar, ku gjysë me tyre janë femra, kemi femra që janë të pashkolluara, atërë shoqëria jonë duhet që t'i afroj këtë loj kategorie, si të shkolluar, si dhe të pa shkolluar, duke ju përshtatur ajo kushteve të tyre. Themi që janë të diskriminuara në shumë drejtime, janë të diskriminuara në familje. Në intervistat që bëmë, kishim shumë gratë të cilat ndimën e tyre ekonomike, ndimën për paftësi dhe për jetes, e merrnin burra dhe venin dhe e pinin, pse sepse ajo s'ishte në gjendje të lëviste nga krevati dhe të dinte të menaxhonte përfitimin e vetë. Tjetër, ato janë të diskriminuara, të dhunuara në familje për shkak të paftësisë. Shumë raste ankoheshin për mënyrën se si silleshin antarët e familjes, të mendosh pasaj se si mund dhe të ndyhjet kjo kategori në shoqëri. Dhe paftësia shumë afër me varfërin. Kështu që ju bëjmë thirje në bisedat të ndryshme, qofte edhe në shkrimet që bëjmë, qofte edhe kjo emision këto, politikë bërësit, vendimarsit, bizneset, të gjenden kësaj kategorie. Jemi në shoqëria që duhet të përshtatemi kësaj kategorie. Është rëndësishme që të bëhen këto programe të lindin dhe të zhvillohen edhe për familjet, në base këto takime të mund të ishin të pranishëm, do shta edhe bashkëshortit e këtyre zonjave, sepse në regull jemi dakord të gjithë bashkë duhet të ngrihemi, të themi, të japim zërin tonë, dhe këtë mund të bëjnë shumë mirë femrat vetë, por në fund kundit është ky bashkëshort, apo është ky djalë që nuk i dëgjon, dhe kur nuk i dëgjon ky djalë dhe ky bashkëshort, në pas që duhet presim ne nga mbarë shoqëria. Po,
Nisma në fakt ju e dim dhe burat pjesës gjithjes, të regoni që jeni kundër dhunës. Risia jonë është që ne futëm femrën me pa aftësi, kështu që nuk ka zgjidhje pa burat dhe qunat, jo vetëm të familjeve që kanë pa aftësim, po gjithë shoqëria duhet të bëhet pjesë e zgjidhjes së këtij problemi. Blerina, jemi në ditën e 8 marsit, unë e thashë edhe pak më parë, nuk do donim që t'ishte kjo dita në base për t'i bërë thirrje, për duhet t'a bëjmë të thirrje gjatë gjithë vitit, dhe shumë mirë që zonja Dango e ka ndërmarrë një iniciativë dhe një fushatë të tillë, ku për gjatë gjithë vitit të ndiqen projekte të tilla, programe të tilla, ku t'i themi stop dhunës. Një mesazh që në base do t'i drejtoje sot të gjitha femrave. Do t'i drejtoja këtë mesazh që të jenë ato alternativa e më e mirë, sigurisht të jenë ato shëmbulli më i mirë, si që kanë qënë gjithkohon, dhe një thirje tjetër për institucionet, të bëhen ata shëmbull për të pranuar gruan dhe vajzën me aftësitë veçanta. Ashtu si kurse është bërë Radio Televizioni Shqiptar, një shëmbull i përkryer, i suksesit dhe i dhënjës mundësis për karierë të këtyre njerëzve. Dhe shumë rëndësishme. Zonja Dango, projekti si do të vijoj, apo më saktë programet, ecuria që do të ndiqim më pas? Po, përveç transmitimit të spotit në çdo datë 25 të muajit, në ditën portokallisë dhe ju thash, ne vazhdojmë me ndërgjegjësimin sidomos të të rinjve. Që të dinë që shoqëria, se ka njerëz që nuk e njohin fare si problem, kështu që ne vazhdojmë të ndërgjegjësojmë që në ditën që ata takohen me paaftësinë, të dinë ta respektojnë. Të dinë t'i hapin në rrugë dhe pse jo ta mbështesin nesër dej kur të jenë në pozicione të ndryshme në shoqëri. Thirrja apo urimi që mbase do doni të drejtoni të gjitha zonjave sot në ditën e tyre? Po, ta kthejmë ditën e 8 marsit në një ditë ndërgjegjësimi të shoqërisë për pozicionin shumë të rëndësishëm që ka gruaja në shoqëri. Falenderoj shumë që ishe sot me ne këtu. Edhe shumë urime edhe për këtë punë të bukur që keni nisur, për këtë nisëm që uroj shumë që të gjej vend në shoqërinë shqiptare dhe mbase të gjithë ne të ndërgjegjësohemi për ta bërë sa më pozitive këtë situatë. Blerina, të falenderoj shumë e dashur, uroj që të kemi këtu sërish, por herën e ardhshme me krijime të bukura të tua. Shumë faleminderit dhe ju. Ne do të ndahemi për pak çaste nga studio për të kthyer sërish për të pritur të tjerë të ftuar.